Dashi, falëmbështetjes që do t'ju jap urani, marrëdhënia juaj në çift do të jetë më e bukur se disa ditë më parë. Nuk do të kërkoni më të dominoni mbi tjetrin dhe do të tregoheni të kuptueshëm. Beqarët nuk duhet të nxitohen për asgjë, edhe sikur të gjejnë personin e duhur. Në planin financiar do arrini të stabilizoni situatën. Demi, harmonia do mbizotërojë gjatë kësaj dite në jetën tuaj në çift. Do ndiheni më së miri në krahët e atij që dashuroni dhe nuk do keni asgjë për çfarë të qaheni. Beqarët nuk duhet në asnjë mënyrë të mendojnë personat që do takojnë si objekte sepse do të zhgënjehen. Në planin financiar nuk duhet të kryeni transaksione. Binjakët, do i kushtoheni më shumë anësi sot lidhjes që keni krijuar dhe marrëdhënia me partnerin do të jetë mrekullueshme. Secili prej jush do të jap shumë dashuri edhe për krahje tjetrit. Beqarët do i marrin gjërat me qetësim dhe nuk do i kërkojnë më ngul një person në krah. Financat do të jenë të mira. Gaforia. Marrëdhënia në çift edhe për ju do të jetë tensionuar dhe problematike. Nuk do vini dakord me partnerin për disa vendime që duhet të merrni dhe asnjëri nuk do tolerojë. Beqarët ka shumë gjasa të fillojnë një lidhje për një arsye apo për një tjetër dhe do mbajnë ato të fshehtë. Në planin financiar duhet të vazhdoni të menaxhoni me kujdes të ardhurat. Luani. Do keni shumë dyshime mbi partnerin tuaj sot dhe do debatoni gjatë gjithë kohës me të. Do bëni të mirë të tregoheshi të kujdesshëm sepse një fjalë më tepër dhe çdo gjë do marr fund. Beqarët do përfitojnë pafund nga liria që kanë dhe nuk do të mendojnë as pak për dashurinë. Influenca e yjeve në planin financiar do të jetë kontradiktore. Virgjëresha. Mos e idealizoni më shumë se sa duhet atë që keni në krah sepse mund të hipë vetja në qef dhe mund të shohë dikë tjetër. Edhe komplimentet duhen bërë me mençuri. Beqarët do të bien më në fund me dashuri me personin që ju përshtatet më tepër. Në planin financiar nuk duhet të ndërmerrni shumë rreziqe edhe sikur situata të jetë qëndrueshme. Peshorja. Ditë përgjithsisht e qetë dhe pa emocione të veçanta, kjo është sotmja për të dashuruarit. Merrini gjërat si t'ju vijnë pa menduar për të nesërmen. Beqarëve nuk do t'ju pëlqejë as pak të flirtojnë me persona që nuk i njohin dhe do të mbeten vetëm. Në planin financiar duhet të merrni të gjitha masat që situata të mos bëhet problematike. Akrepi. Do të përforconi lidhjen tuaj me partnerin sot dhe do të mendoni për një të ardhme të largët me të. Tashmë do të jeni të sigurt se ai është personi i duhur për të kaluar jetën. Beqarët do tërheqin shumë persona pas vetes dhe do të bëjnë zgjedhjen e duhur. Financat do të jenë më të mira se kohët e fundit. Shigjetari. Marsi do ashtojë edhe më tepër dëshirat seksuale gjatë kësaj dite dhe ju do të ndiheni sikur jeni mbi re në krahët e partnerit. Ai do t'ju përgatisë surpriza të një pasnjëshme në mënyrë që ju të ndiheni sa më mirë. Beqarët do të kenë takime mjaft interesante. Financat do i menaxhoni me maturim. Bricjapi. Nëse tregoheni shumë të drejtë për drejtë sot me partnerin tuaj, si mund edhe të mos e vlerësoj këtë apo mund t'ju ngel hatri. Kujdes me çdo gjë që do të thoni. Beqarët do të kenë takime pafund dhe do të gjejnë personin që aq shumë e kanë ndëruar. Plutoni do të jetë i pafavorshëm për sektorin e financave, prandaj mos i lini hapa të nxituara që të mos keni vështirësi. Ujori. Për sa ju përket çështjeve të zemrës, dita e sotme do të jetë mrekullueshme. Do komunikoni gjatë gjithkohës me partnerin tuaj të dashur dhe do zgjidhni çdo keqkuptim pa arritur në debate të zjarta. Beqarët do lëvizin çdo gur për ta gjetur personin e duhur. Nëse harxhoni pafundësisht, situata financiare do të ketë probleme. Peshqit. Dita e sotme do të jetë shumë e paqëndrueshme për ata që janë në një lidhje. Debatet me partnerin do të jenë të zjarta në orët e para të ditës dhe kjo do t'ju mërzitë jashtëmase. Beqarët do tregohen më të hapur për takime dhe do të kenë ditë plot të reja. Në planin financiar nuk priten vështirësi të mëdha nëse tregoheni të matur me shpenzimet.